Si, si. Vetëm mos rrej Aron, a kupton, për zotin, je tu ja fut kot shtu për shallan. Do mua ka mu kap me mua apo ka ardh bisedoj? Jo, për zotin e madh. Si kena mu kap, unë jam në Itali, në Itali, tash në Gjermani e ti në Po jo, Angli, jo, si mu kena mu kap kap, kështu mu për kap. vlla se Mu Bre, kap po me të ishim jetë pri- po të ishim jetë private ne fliskim në tavolinë, a kupton? Okej. Okej. Po. Nuk e, jemi jemi në TikTok tu bi. Po thon a ka ardh mu kap me mua për këto. Kapen me fjalë, of Klajdi Kurti. Po pikërisht pra, po pse janë gra, këto ne jam kap me këto, unë se po të ishin burra nuk isha kap me në jetë reale, nuk isha kap as me Fabion, Jo, as me jo, po të ishin burra, jo, Fabio jo. e ka pasha Fabio ka pasaportën marrë në Angli. Ka Denisi Jo. e ka pasaportën marrë në Angli. Të gjithë, edhe Semi u nis dje, e prita si burrat me makinë 100.000 euro, bile bile huta borsh, e prita burrin huj me makinë 100.000 euro kam pritur dje Semin, a kupton? Po se erdhi. Doja të qesh shku dhe në aeroport, a kupton? Se ti a di që unë e pres, a e din ti që unë e pres? Unë e di që gratë kapen me fjalë. Tani, Ure këtu në TikTok tën gra janë o bish, po jam të thënë dhe një herë. Po, a e kisha prit Semin apo se kisha prit po të pyes tyre? Unë nuk mundem me fol në emën të Semit, se jemi ai zoti me fol vet. Edhe besoj di çka me të folë me tonë. Po Ama pra, po mua unë me- po të bëj një pyetje ty, a e kisha prit apo jo, dha, a i pres të gjithë unë. Bëj një pyetje ty, a i pres a si pres? Unë e di se për Zotin e madh e prej këtë natë, atë ditë që kam hi nesër, e kam marrë vesh, në qoftë se s'jam mërzit për këtë natë, mos e dalsha i lirë prej to, jam mërzit e jam prek në zemër kur kur më ke prej Edhe mbes, ti unë më rrëfte ke prej motet jam mbes. mërzit, kom thënë këto ko hotelin a ka me rrudh gjithën e, edhe unë jam mërzit rrëfte E ti më kur ke më prej kishte mbes, bo unë e Fabio Lalën, ta thash e kam vlla e du fort poshtë Zotin, mos u merr me te, mos u merr me te, edhe ai nuk ka dalë prej fjale, ai nuk ka çu njerëzit të rrejt. Kur Po po të bëj familjen ti, a a mendon se të kam frikë ti Aron Po, tani që po të po, bëj se më familjen? kanë ndjeni unë edhe kam në hy, kam thënë lëne djalin se lëne ti edhe lëne ti edhe më ke dhënë fjalën e besën e Zotit. Po, po kur merrte njerëz duke Po, bërë një hoteli mu, Ta kam kur thënë merrte diçka njerëz duke privat. Për mu një një burr vlen sa ka fjalën. As më Rrofte shumë as më motrat pak. për kryt familjes e shoku vëllajn kishte vlet fjala njerëzve në TikTok, se sa kam burrni unë për Po shallah, gjëmër mos ti do shok, isha që këtë ku gjë. jam unë i tash, që ku jam i ton? Që Po. ku jam? Që ta them diçka, që ku jam? Mm. Shife. On shëne. Mos qitë, mos e kthe, mos e kthe, Jo, ka shëne. Shëne, po vllon, shëne. Prap është fjala jeme, ku do të jem? Në TikTok, në banjo, në mal, në fushë, në det, vlen fjala rrëpte që bota që dhe u ka që dhe u ka fjalë o Edhe shoku. edhe i ton ta Po dhasha ku më fjalën rrot në kari ty. mu ka frikë Aroni, po ku rri kari nuk për një Aronin e respektoj o shok që se Aroni do mu Po pa. jo, jo, se di se pse më respektoni do të fol. Edhe pse Mos pse më që mos respektoni, që e bani ta mu kam ka frikë kërkuar Aroni, një se nuk kam edhe frikë ty. Aronin o shok, Aronin e respektoj o no bish. Dakor? Po rrini mirë, Një mos e burr, mënoni më shkryt mu ka frikë Aroni, se nuk bi viktime Jo, ju ne e unë ne me, ne frikë se këtë mos shok, ka se di po qa kush ka mrena. s'ka frikë këtë se na nuk nuk mundesh mu vra me Bluetooth. Ma parë se jam, ma shumë se jam fut në probleme, unë nuk e kam probleme u shtu dhe Aroni, u çuna, u rrotakari. Thjesht Kuptoni unë një prej gjë. mbes, si për burrin prej mbes. Për Jo, këtë jo, për për këtë ta familje s'kam dyshim, pre për mbes, këtë a dyshim kupton, ke kam prej pre mbes. shokët ti mbes o bir, sepse më kanë ardhur njerëz ke me video ke hoteli. Jo, kur në jetë, prej Fabio Po Lalës Aron, as gjë prej pak mu, Fabio ma të se Lalës sa nuk qet ka. nga goja, ma të qa nxjerr nga goja Aron, ma të po të them, qa nxjerr nga goja, për zotin. Dhe po të rrit dresinerën. Ha? Të rrit dresinerën, se për mu je djali pa besë. Për kryet familjes. Pa për zotin e madh. Okej. Për mu re, Për në kryet në vrash familjes, 7 ditë, ma në vrash 100 vet, 100 vet në vrash sot e mrapa me atë natë. Si kena fol bashkë mrapa, mu ke dali pa besë. Si djalë. Pri fjalë. Nëse unë dali pa besë, o bir, ti Aron shitesh për 1000 euro, bir. Se ti Unë se ke shitëm shok për Fabio 1000 La... Po, a se ke shok, se ke shok Fabio Lalën në rrëpte motrat, shitesh për 1000 euro, bir. Që se ti e bësh këtë gjë me bu, për kryet familje. Pasha zotin e madh, për 1 miliard euro nuk shitem unë mërda. Ja, për kokë Po familje je për 1000 djali euro, më i pa 1000 euro besë, i tu shit. pra. Gjë sekond, je djali më i pa besë që kam njoft në historinë jetës teme, jeti. Atë natë Rëp- na dhe besën e burrit, besën e burrit, edhe me Për kryet pa familje 30 ti pluma. Fabio Lalën as i ke shi gruan, E As të i ke thash shi unë ty pse motrën, e du Fabio as i ke Dale. ba si gjatë, ka qenë 1000 euro, në Ja, ditë vështirë si shtu s'di ti, sen, ditë vështirë, ka gjave, qu në ditë vështirë, pra, ka shat bukë se më keni, është Prit një një ditë si ka sekond, qu, një e edhe unë dyta, s'e e harroj shumë. dyta, gja mo gjatë, i ka fry Semi Dubai, a kupton unë ja shqirë Gjithë se Semi kanë ta thot Dubai, shoku diçka. unë ja shkërdhej rob Semi Dubai, edhe I kujt do ha, bishe më bjem qa. i hata si s'thuhet, semit e të tënde. Djali keq e i paprit. Hi ka Iron, o Iron, mos e kap me mua Iron, Ik se do të thash. bëj telef dhe ty. Po. Ik, O se po Iron, për zotin e madh e ban. Me gojë ban ti. me goj, o Iron, a e di që e të fol, a e di që e të shit nga të goj, o Hajde Iron. se i kam inat pa best. Hajde se i kam inat pa best. Më ke O, për ti best po si më prej. rroj kajin pra dhe ti Iron, ma mos I ma ka rroj vaj. kajin. Mu më ka më ka lënë më, o zek, kam vlla, më vlla më burr, ta kam çu diçka në privat, e din më vlla për, po pasha gjinin si më ka lënë nona i natë përpara kam marrë në telefon i kam thonë, në pas respekt për mu, në paqim pak respekt si s'thu për mu, si kena vujt, bashk vujt, në për Shënkolla, në për Shqipni, burë, si shokët, dashamirë, në pas sot do pak respekt, na le të shamet me një tavurra, për hatër tem. Na le të shamet i kam thonë atë natë mërë, natë para se më arrestu i kam thonë na le të shamet për hatër tem. Po tha për këtë familje se Kuranin e 300 b, unë tha nuk ta ha fjalën pa dek. Edhe qo se ndodh diçka ty, prej kurrë djalit bot, unë dalë po shkruaj tem para çon Shqipnis. Malla fjalën, malla besën si jepet burri, si lidhet i muti i burrit prej fjalë, të betohem në Zot, bi më anun, bëri lek se kena avokat, kena shok, na ndihmojnë gjithmonë me dal. Su bon 24 orë sa mora telefonin në dorë, kur morën shok do tha, tha, "Mm, atë teca jo mot fjalë aty ja, vlen ajo fjala jote se na e shoh shoqi tan rëp. Pra, vëlla më vëlla, s'ka lidhje se unë s'kam pa hi për i fort, po po kam pa hi të kujtu se a djalë se lidhet për fjalë. Se unë nuk hi për, për i fort. Unë në qoftë se hi të dikush, në qoftë se hi unë të dikush, hi se di se ma ka hatrin, ma ka hatrin si shok, si djalë, po kur më, më, më presh, më pret, më dhamë, vëlla, më pret, më vëlla, më dhamë më burr. Na prim mot një atë fjalë vlen apo se s'm vin mu milionat se ketin bankas kurkun për Zotin e madh. Një e mot fjalë si ma si vlen, një të të vlerësoj. E për mu për Zotin e madh, sa sa ke fjalën vlen. Për se po marrë shok në telefon se jam të dalë se si qa Mu më ka më ka lënë më, o zek, kam vlla, më vlla më burr, ta kam çu diçka në privat, e din më vlla për, po pasha gjinin si më ka lënë nona i natë përpara kam marrë në telefon i kam thonë, në pas respekt për mu, në paqim pak respekt si s'thu për mu, si kena vujt, bashk vujt, në për Shënkolla, në për Shqipni, burë, si shokët, dashamirë, në pas sot do pak respekt, na le të shamet me një tavurra, për hatër tem. Na le të shamet i kam thonë atë natë mërë, natë para se më arrestu i kam thonë na le të.